ora 22. Po dëgjoni lajmet e mbrëmjes në RTK Radio. Në vazhdim, titujt kryesor. Kur Tim vjen kërkon që grupi Radio Qiqit të ekstradohet në Kosovë. Takohen ministrat e jashtëm të BE-s me homologët nga Ballkani Perëndimor. Gërvalla kërkon që BE-ja t'i mbaj premtimet. BE-ja duhet të përfshihet më shumë në krimin e një shteti palestinez, thot Borrell. Moti nesër i vranët edhe me intervale me diell dhe me ngritje të lehta të temperaturave. Përshëndetje të nderuar dëgjues, jeni me edicionin e lajmeve të mbrëmjes. Un jam Recep Tërshnjaku, operator në transmetim Zeqir Krosa, ndërsa redaktori edicionit Muharrem Saragjolli. Kryeministri Albin Kurti kërkoi ekstradimin në Kosovë të Milan Radojčićit dhe grupit të tij, të cilët kanë kryer akt terrorist në Kosovë duke vrarë një policë dhe duke plagosur dy të tjerë. Radojčić në Serbi, sipas Kurtit, është mbajtur vetëm 2 orë nga policia dhe është liruar. E për ekstradimin e tij dhe grupit kriminal, kryeministri kërkoi edhe ndihmën e bashkisë ndërkombëtare. Albulena Bytyçi. Kryeministri Albin Kurti ka kërkuar që grupi i Radojčićit të ekstradohet në Kosovë. Këtë dokumente kryeministri Albin Kurti i bëri duke diskutuar në Institutin Karl Riner në Vjenë gjatë pjesëmarrjes në forumin ekonomik. Ai tha se janë konfiskuar mbi 5 milion euro armatim, teksa përmendi edhe skenaret që Serbia kishte planifikuar t'i përdorte në Kosovë, duke vrar edhe pelegrinët në manastir, por edhe klerikët. E po ashtu, Serbia kishte planifikuar që do ta përdornim edhe ushtrinë, por kjo nuk ndodhi dhe Serbisë i dështuan planet, tha Kurti. Çfarë na duhet tani? Është ekstradimi i këtij grupi të Milan Radojčićit. Ai është paraburgosur për pak orë dhe është liruar menjëherë. Brigada Veriore dhe Mbrojtja Civile, dy organizata terroriste të shpallura si të tilla me 29 qershor, duhen arrestuar. I pyetur për hapat në Vjenë për ndonjë marrëveshje të qëndrueshme me Serbinë, kryeministri Albin Kurti ka dhënë këtë përgjigje. Paradoksi është që kemi marrëveshje. 6 fjali në preambull, pra jo Ohrit, në Ohrë dhe Bruxelles, 27 shkurt, 6 fjali në preambull, 11 nene të marrëveshjes, që janë modeluar si pas ostpolitikës. Kryeministri Kurti në Vjenë po ashtu foli edhe për punësimet jashtë vendit, për tregun e punës, por edhe për remitensat. E gjatë pjesëmarrjes në forumin ekonomik të Vjenës, kryeministri Albin Kurti tha se duhet më shumë presion mbi Beogradin për nënshkrimin e marrëveshjes së Brukselit, ku është e paraparë njohja de facto e Kosovës. Pajtim Çuni. Pas Parisit, ku mori pjesë në forumin e paqes, kryeministri Albin Kurti po qëndron në Vjenë të Austrisë, ku po merr pjesë në edicionin e 20 të forumit ekonomik. Gjatë fjalimit në panelin e diskutimit ndërtimi i bashkëpunimit ekonomik në kohë të vështira, kryeministri Kurti foli për zhvillimin ekonomik në rritje në Kosovë. Ndërkohë, ai theksoi edhe rëndësinë e procesit të Berlinit në integrimin e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Procesi i Berlinit është rruga përpara për të përgatitur Ballkanin Perëndimor për integrim. Ne jemi me BE në SBA, në NATO, në kemi vendosur sankcione kundër Federatës së Ruse, nuk kemi dilema se demokracia dhe zhvillimi duhet të shkojnë dorë për dore. Kryeministri Kurti foli edhe për raportet me Serbinë. Ai përmendi arritjen e marrëveshjes bazike në Bruxelles, ku parashihet njohja de facto mes Kosovës dhe Serbisë. Ne duhet më tepër presion në Beograd për të nënshkruar marrëveshjen, për të cilën jemi pajtuar, dhe gjithashtu në anëvitet integrimi evropian. Nënshkrimi e njohjes de facto të dy anshme është çështja e rëndësishme. Ndërkohë, mes tjerash, kryeministri kërkoi nga komisioneri evropian për ekonomin Paolo Gentiloni që të ndihmojë Kosovën në ndërtimin e Kurudhës Prishtinë-Durrës. Nga ana e tij, Gentiloni kërkoi nga shtetet e Ballkanit Perëndimor më shumë angazhim për përafrimin me Bashkimin Evropian. Në panelin e diskutimit ndërtimi i bashkëpunimit ekonomik në kohë të vështira nuk mori pjesë Serbia, ndërsa pjesë e panelit ishte kryeministri i Bullgarisë Nikola Denkov, ai Maqedonisë së Veriut Dimitar Kovacevski dhe Nik Gjelosha, i zëvendës kryeministër për politikë ekonomike në Maltozi. E në Bruxelles, ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian zhvilluan sot takimin tradicional me homologët e tyre nga Ballkani Perëndimor.
takimi u mbajt në marginat e takimit të rregullt të shefave të diplomacisë evropiane të shteteve anëtare të BE-s, Gjeraqina Tuhina. Ministrat e jashtëm të Bashkimit Evropian zhvilluan takim me homologët e tyre nga Ballkani Perëndimor, ku kanë trajtuar temat e sigurisë në kontinentin më të vjetër. Kosova në këtë takim e ka përfaqësuar ministria e jashtme Donika Gërvala, e cila para takimit konfirmoi përcaktimin e shtetit drejt integrimeve euroatlantike, por edhe nënvizoi nevojën që edhe Bashkimi Evropian të mbajë premtime të dhëna rajonit. I appreciate very much the invitation for the meeting together with the foreign ministers of the European Union. E vlerësoj shumë ftesën për takimin me ministrat e jashtëm të BE-s. Republika e Kosovës është partner i vendosur i BE-s. Republika e Kosovës do të vazhdojë rrugën e integrimeve euroatlantike dhe shpresojmë që shumë shpejt premtimet për antarësim të Ballkanit Perëndimor të kenë një perspektivë të qartë dhe të realizohen. Ne e dim se në Ballkanin Perëndimor kemi shumë sfida në paqe dhe siguri. Së bashku me ministrat e jashtëm, shpresojmë se do të përdorim diskutimet për paqen dhe sigurin jo vetëm në Ballkanin Perëndimor, por edhe në gjithë kontinentin. Ju e dini se 2 muaj më parë u përballëm me një akt agresioni të hapur nga fqinjësia nga Serbia. Presim nga ministrat e BE-s, por edhe nga strukturat e tjera të BE-s, të qartësojnë qëndrimin ndaj atij sulmi dhe të adresojnë gjithçka që duhet bërë dhe pasojat me cilat duhet të përballet agresore. Në kohërin e takimit përfaqësuesi i lartë i BE-s për politikë të jashtme dhe siguri Josep Borrell para nisjes së takimit ka vlerësuar se ky dëshmon se sa i rëndësishëm është rajoni për Bashkimin Evropian. Edhe ministrja e jashtme Gjermania Annalena Baerbock ka cilësuar se oferta e paqes dhe sigurisë në BE është mburoja më e rëndësishme, veçanërisht për partnerët në Ballkanin Perëndimor. Zgjerimi i Bashkimit Evropian sipas saj është çështje gjeopolitike dhe nuk duhet të ketë zona gri për paqen dhe sigurinë në Evropë. Ndryshe bëhet fjalë për takim tradicional që mbahet një herë në Evropë. Ka nisma brenda Bashkimit Evropian që takimet ministrore me përfaqësuesit e rajonit të mbahen më shpesh gjatë vitit. Zëdhënësi i BE-s Peter Stano nuk e ka komentuar autenticitetin e draft statutit të Asociacionit të Komunave me Shumit Sërbe, të cilin e ka publikuar ish inspektori i AKI-s Burim Ramadani nën pretendimet se ka siguruar draft statutin original të propozuar nga BE-ja. Stano tha për portalin pan-europian Euroactiv se propozimi modern dhe evropian për asociacionin është i balancuar dhe se duhet të lëvizet për para drejt themelimit të këtij mekanizmi. Ai ka shtuar se politika e Unionit karakterizohet nga mos komentimet mbi rrjedhjet e supozuara. Në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë ka filluar dëshmin dëshmitari i prokurorisë Sadik Alitja, ish zëvendës komandant i zonës operative të Pashtrikut. Prokuroria me këtë rast ka prezentuar një përmbledhje për dëshmitarin Sadik Alitja, ku tha se dëshmitari ka qenë antar i bordit drejtues të LPK-s në Zvicër përpara se ai të bashkojë ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Me Remet Tajrukaj. Prokurori James Pache në fillim të seancës tha se dëshmitari Sadik Halitjaha do të jap informacione lidhur me vartës të ndryshim të UÇK-s, si dhe do të flasë për njohuritë e tij për krimet e pretenduara. Para se të filloj dëshmia e tij, mbrojtja e Kadri Veselit përmes avokatit Ben Emerson tha se ky dëshmitar është bashkë konspirues pa akt akuz dhe pretendohet se ai ka urdhëruar rrëmbimin e tri grave që janë familjare të dëshmitarëve e të cilat më pas janë gjetur të vdekura. Avokati tha pasi që dëshmia e dëshmitarit mund të jetë vetë inkriminuese, mund të lejoj të marrë një këshill nga një avokat. Si kurse mund të tjetë ndërruar gjukatës, ky dëshmitar citohet si atë qëfar ju në Amerikë e quani bashkë konspirues pa akt akuz. Ajo ka të bëjë me një incitim që e kanë luajtur më herët dhe lidhet me një pretendim që ky dëshmitar ka urdhëruar rrëmbimin e tri antarëve të familjes së dëshmitarëve, tre gratë të cilat më pas janë gjetur të vdekura. Dëshmitarit Halitjaha ju prezentua një dokument për të cilin ai tha se ka qenë për transferimin e një luftëtareje nga zona e Pashtrikut në zonën e Drenicës, derisa tha se Luli ishte pseudonimi i Kadri Veselit gjatë luftës. Ky dokument ka qenë për transferin e një luftëtareje nga zona e Pashtrikut në zonën e Drenicës. Fjala është për Kimet Grasniqin. Did you ever hear any
Keni dëgjuar ndonjëherë ndonjë që i referohej dikujt lulit në 98-99 të QÇK-ja? Qen pseudonimi i Kadri Veselit. Në këtë seancë u pranuan si prova materiale deklaratat e mëhershme të dhëna për ZPS-n të Sadik Halit Jahës. Dëshmitari Sadik Halit Jaha gjatë dëshmisë së tij tha se Adem Demaçin e ka pasur idol për arsye se e ka ditur që ai është duke e drejtuar luftën. Halit Jaha tha se pa lejen e Demaçit as nuk janë takuar me gazetar dhe as nuk kanë dhënë intervista, duke treguar edhe se si ka funksionuar zinxhiri komandues nga shtabi përgjithshëm deri në nivel të zonave. Të gjitha materialet dhe intervistat ekskluzive tani gjeni në kanalin zyrtar në YouTube RTK Radio. Aleanca për Ardhmërinë e Kosovës e ka quajtur buxhet të varfrisë dhe të zhgënjimit buxhetin e vendit për vitin 2024. Në një tryezë të organizuar nga AK për shqyrtimin e buxhetit të ri, u kritikua edhe ndarja e fondeve për investime kapitale, kurse kritika patën edhe disa sindikata. Barda Shkreli. Kryetari i AK-s Ramush Haradinaj konsideron se mendarjet buxhetore që janë bërë për vitin e ardhshëm nuk mund të ketë zhvillim ekonomik. Haradinaj e quan buxhet të varfris dhe të stagnimit buxhetin e shtetit për vitin 2024. Asnjë nga projektet e mëdha infrastrukturore nuk është realizuar as në këtë vit, po janë bërë për vitin e ardhshëm, por po ashtu me shumat pamjaftueshme për të përfunduar edhe në vitin e ardhshëm. Për Ministrinë e Punëve të Brendshme nuk është paraqitur asnjë send shtesë pas ka rritje buxheti, përveç 52 milion euro që bartën nga ky vit. Deputeti i AK-s, Pal Lekaj, tha se shumë projekte janë bartur në vitin e ardhshëm dhe kjo është një dështim i qeverisë. Nëse përpara kanë qenë 35% në investime kapitale, sot kemi vetëm 16%. E kryetari i Zbashkut, Raman Jashari, deklaroi se rritja e koeficientit të pagave është zhgënjyese, pasi paga rritet vetëm 29 euro. Ka prirje të gabuar e të vazhdueshme që edhe kur i çojmë hallet me opozitën, me AK-n dhe të tjerët, ata na etiketojnë se gjoja ose opozita po na dirigjon neve, ose madje kanë njerë po thojnë që edhe sindikatat po kanë tendenca ta dirigjojnë opozitën. Kritika për buxhetin e vitit 2024 pati edhe kryetari i sindikatës së sektorit privat Yusuf Azemi. Ai me këtë rast tha se këtë vit nuk do të ketë kontratë kolektive. Drejtori i përgjithshëm i RTK-s, Shkumbin Ahmet Gjekaj, në intervistë për RTSH, na thekson se ka për vizion transformimin e RTK-s duke e pasuruar me programe edukative, arsimore, informative. Për këtë ai tha se ka nevojë për më shumë buxhet. Për të arritur këtë, ne kemi nevojë të madhe mbështetjen nga Kuvendi i Kosovës, që është mëlues RTK-s, në mënyrë që kemi buxhet adekuat. Aktualisht jemi duke funksionuar me një buxhet shumë të vogël, është minus 50% i buxhetit aktual që ka Radio Televizioni Shqiptar, ta themi. Por megjithatë, vizioni jonë është që ta bindim publikun dhe gjithatë të tjerët që RTK-ja meriton të financohet sipas ligjit, pra që të luftojë informacione të rreme, të prodhojë program artistik sipas vlerave, standardeve evropiane të përcaktuara dhe nga IBU-ja, ku ne aktualisht jemi antar vëzhgues. Lajme nga bota. Këshilli i punëve të jashtme i Bashkimit Evropian zhvilloi sonte një diskutim mbi situatën në Izrael, rripin e Gazës dhe rajonin, duke kërkuar pauza të mënjehershme humanitare. Josep Borrell, përfaqësues i lartë për politikë të jashtme dhe sigurisë, tha se kjo krizë dramatike ka një kosto tepër të lartë për sa i përket jetëve dhe tregon se ka një dështim politik dhe moral të komunitetit ndërkombëtar. Ai ka thënë se ky duhet të jetë tani një rast që i bën njerëzit të kuptojnë se një zgjidhje është absolutisht e domosdoshme dhe se duhet të ketë një të ardhme dy shtetësh. Nuk ka të bëjë vetëm me rindërtimin e Gazës, ne duhet të ndërtojmë një shtet për palestinezët, ka thënë Borrell sipas një komunikate nga Këshilli i BE-s. Ai po ashtu ka thënë se nuk mund të kemi zhvendosje të detyruar të popullit palestinez jashtë Gazës, asnjë ndryshim ose reduktim territorial i territorit të Gazës, jo riokupimit nga forcat e mbrojtjes izraelite në një situatë të përhershme, jo edhe kthimit të Hamasit në Gaza, ka thënë Borrell. Parashikimi i motit. Sot mbajti mot me diell dhe vranësira të shpërndara me temperaturë maksimale deri në 14 gradë Celsius. E për nesër, Instituti Hidrometeorologjik i Kosovës parashikon mot të vranët dhe me intervale me diell. Temperaturat minimale do të lëvizin ndërmjet 0 e 3 gradë Celsius, ndërsa maksimalet e ditës ndërmjet 13 e 16 gradë Celsius.
Të ndëruar dëgjues, ky ishte edicioni qendror i lajmeve në Radio Kosovë. Ju falenderoj për vëmendjen. Mirëmbrëmje.